Muaj të këti viti, unë jam shprejë për shpërblimet për disa sportista elitar të qytetit Shkodrës që ne nënderojnë dhe asi gjo nuk është bo. Ne kam fjallën konkretisht për sportistin Izmir Smajlej dhe Erkan Qerimaj, ku në këshillin bashkjak janë ndërzu edhe shkresat për kace për shpërblimet e tyre. Mendoj që kjo është një padrejtësi që i bëhet sportistave shkondëran dhe kanë të drejten e ty në ata pasaj që ta kërkojnë ku të mundën dhe jashtë Shkodrës. Unë, personalisht, bashkë me mbështetjen e disa këshilltarëve, kam dorëzu dy shkresa në bashkinë e qytetit Shkodrës për shpërblimin e këtyre sportistave që të mesin në gjirën e qytetit Shkodrës. Pse kjo nuk bëhet, ndërsa për sportistat e boksit nuk kam absolutisht asë një loj jam pro shpërblimit të sportistave në tanë Shkodrën, por ne nuk presojmë sportistat elitar. Kjo është një diferencim që mu dhe gjithë sportistave linë e drejta për mu shgënyu nga bashkia Shkodrës. Në këtë rast po flasim për klubin e Vllaznia dhe sigurisht për konkurimin për klubin Vllaznia. Rasti Izmir Smajlej është marrë në konsiderat, bile s'ka qenë një propozimi joni për vlerësim të rast të sportistit, sigurisht ka nevojë më shumë. Kuptohet që bëhet fjalë për vlerësime për titull kampion. Në këtë rast, për rastin e zotit Qerimaj, ne do ta rishohim në mënyrë që të gjejmë hapsinë ligjore, se ka një problematikë që lidhet me hapsinë ligjore, për rastin kur konkurrojnë. Dhe kjo është një ndër problemet që ne kena pas edhe me prefektin, edhe me prefekturën, edhe me drejtorinë juridike pranë prefekturës. Gjithsesi, ne do të vazhdojmë të shqyrtojmë edhe për zotin Qerimaj, por ndërkohë për ekipin e boksit, jena të folë për Vllaznin, dhe jena të folë për ekipin e boksit që konkuron në emër të Vllaznisë. Që rezultati i votimit është kë. Suor Tereza Alfano, 28 vota pro, 0 kundër, 0 abstenim. Fatbar Smaja, 26 pro, 1 kundër, 1 abstenim. Qiljeta Toska, 26 pro, 1 kundër, 1 abstenim. Alfred Bardeli, 23 pro, 2 kundër, 3 abstenim. Brahim Sykja, 25 pro, 1 kundër, 2 abstenim. Luigino Mjeda, 26 pro, 1 kundër, 2 abstenim. Refik Vorfa, 25 pro, 1 kundër, 2 abstenim. Selami Dani, 26 pro, 0 kundër, 2 abstenim. Me këtë rezultat, të gjithë fitojnë titullin mirëjohja e qytetit për i pjesë edhe qytetarën e erit për Suor Tereza Alfano.